Në ditën e dytë të vizitës zyrtare që u zhvillua ditën e martë në vendin ton, presidentja e Kosovës Vjosa Osmani me ftesë të kryetarit të Bashkisë Berat zotin Ervin Demo ka kryer një vizitë disa orësh në qytetin e Beratit. Në ambientet e Hotel Colombo, në pranitë autoriteteve të larta të pushtetit vendor, deputetëve të Beratit, punonjës të bashkisë, intelektualë dhe qytetar Beratas, si dhe përfaqësuesve të medias, është organizuar ceremonia e dhënjes së titullit të nderit patroni Kalas, i akorduar nga Këshilli Bashkiak i qytetit ton. Fjalën e rastit e mbajti kryebashkiaku Ervin Demo, i cili dorëzoi titullin presidentes së Kosovës. Kam dhënë të kënaqësinë sot në këtë ceremoni të posaçme, me rastin e vizitës zyrtare të presidentes së Kosovës në Berat, të ndajmë së bashku emocionet të cilat na përcillen nga prania e presidentes së qytetit ton. Dy vendet tona janë të bashkuara në një zëmër dhe ne ndajmë me Kosovën dhe vëllezërit tanë kosovar çdo gëzim, çdo arritje, çdo sukses, çdo përparim dhe patjetër që çdo sfidë të cilën ne e kemi të përbashkët ne e ndjekim shumë afër. Ne kemi afeksion të natyrshëm me Kosovën dhe memoria jonë është e lidhur jo vetëm me episodet e vështira që Kosova ka kaluar, jo vetëm kone luftës, por pa tjetër ne kemi dhe emocione shumë forta për shumë gëzime, cilat ne i marim për shkak të arritjeve të Kosovës, dhe pa tjetër që pavarësia është një ndër to, dhe është një datë të cilve në bënë gjithve krenarë si shqiptarë, përsa i përket arritjes së shqiptarëve në këtë shekull, dhe këj pa tjetër është një shekull i shqiptarëve në rajon. Historia e soli që ne sot kemi pranin tuaj si presidente, dhe me këtë rast në shenjë vlerësimi për vizitën tuaj, duke patur parasysh specifikat e qytetit ton historik, i cili është pjesë e tradicionisë botërore të UNESCO-s, unë si kryetar bashkie, i bazuar në legjislacionin e parashkuar Republikën e Shqipërisë dhe me vendim me unanimitet të gjithë anëtarëve të Këshillit Bashkiak Berat, ne miratuam titullin e nderit patron i Kalas. Ky është një titull nga më të rëndësishmit ose më i larti që Bashkia Berat jep për personalitete të cilët jo thjesht vizitojnë qytetin tonë, por realisht ata mund të japin dhe kontribute për qytetin tonë. Kalaja një nga monumentet më të bukura dhe më të mëdha dhe më të rëndësishmit të historisë dhe kulturës shqiptare, pjesë e qendrës historike të qytetit dhe trashëgimisë së UNESCO-s, me një jetë intensive dhe të pandërprerë brenda mureve të saj, vazhdon të jetë dëshmitare shëkullore e historisë sonë. Për gjithë vizitorët vendas dhe huaj, mbetet një monument historik dhe kulturor dhe atraksioni jashtëzakonshëm. Zonja Presidente, ju do t'jeni gjithmonë patron e Kalas sonë dhe do t'jeni gjithmonë e mirë pritur për të sugjeruar apo iniciuar projekte, nisma, bashkëpunime, ide dhe për të mbrojtur dhe konservuar vlerat e Kalas sonë, apo për të nxitur projekte për revitalizimin e saj. Ju do të ndjeni gjithmonë si në shpinë tuaj këtu dhe do të jeni gjithmonë në zemrat e qytetarëve të Beratit, si një figurë e dashur dhe e respektuar për gjithë ne. Duke marrë titullin, ka përshëndetur në mes emocioneve presidentja Vjosa Osmani. Vërtet është nder i madh që ndodhem para jush për të pranuar titullin patroni Kalas, i cili i dedikohet Kalas së Beratit e cila daton këtu e 2500 vjet më parë. Ky është një moment i shënuar, jo vetëm për mua si president e Republikës, por për të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës, ndaj dëshiroj të shpreh falënderimet e mia të përzemërta për të gjithë ata që më kanë vlerësuar me këtë titull. Besimi juaj në angazhimin tim për ruajtjen dhe promovimin e kësaj kalaje historike janë frymëzuese dhe po ashtu obliguese për mua. Titulli patroni Kalas bart në vete një përgjegjësi të madhe. Ai nënkupton jo vetëm një nder personal, por një angazhim për një kauz më të madhe si që është mbrojtja e trashëgimisë sonë të përbashkët kulturore, mbrojtja e trashëgimisë sonë si kombë shqiptar. Kalat si kurse kjo e Beratit nuk janë thjesht vetëm ngrejina fizike, por tradit dhe krenari e bartë në ndërshekuj.
Kjo kalo ashtë kujtesa jonë kolektive, që na kthen në vëmendje stoicizmin e të parve tonë, të cilët na lanë testament, një trashëgimi botërore si kjo e mbrojtur nga UNESCO. Sikur se Shqipëria, ashtu edhe Kosova ka trashëgimi të pasur kulturore, të denjë për të mbrojtur nga UNESCO, organizat në të cilën synojmë të antarsohemi, ndaj përvoja e Shqipërisë në këtë rrugëtim do të jetë jashtëzakonisht e dobishme për ne. Pas ceremonisë, vizita ka vijuar në lagjen Kala tek Muzeu Onufri dhe tek pika panoramike e Tabjes.